Zonja e zotrin, ky është Ditari këtu në A2CNN, ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. A2CNN sjell dëshmitë e shqiptarëve të mbetur në kampin e Al-Hol në Siri. Gazetari Julian Kasapi udhëtoi drejt zonës së luftimeve pranë kampit ku u nxorr 11 vjeçari Alvin Berisha dhe ku kanë mbetur të tjerë fëmijë shqiptar. Shpallet në kërkim ish kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku, i zgjedhur i socialist, akuzohet për shpërdorim detyre, falsifikim të formularëve dhe ushtrim të funksioneve pas dhënies fund të detyrës. Kuvendi miratoi 2 anëtarë të gjykatës kushtetuese Elsa Toska dhe Fiona Papajorgji me 105 vota pro, ndërkohë Arta Vorpsi kaloi automatikisht. Tashmë pritet reagimi i presidentit për lëvizjen e radhës. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë ditarit do të ndiqni. Niveli më i lartë i evazionit fiskal në ekonominë shqiptare sipas ekspertëve regjistrohet nga kompanitë të mëdha, ndaj fokusi duhet jetë kryesisht tek audituesit apo kontabilistët e këtyre kompanive. Ndikimi rus është shtrirë në thellësitë politikës britanike dhe qeveritë ndryshme kanë dështuar të veprojnë atje. Pretendohet se Rusia ka ndërtuar një rrjet diplomatësh, miqësor, avokatësh dhe parlamentarësh rreth spektrit politik në Britaninë e Madhe. Polemikat të destinuara të shtohen ato për stadiumin e ri kombëtar, nga projekti me kull tek ndërtimi pa një tribun kryesore të mirëfillt ku gjysma e hapësirës është shfrytzuar për qendrën tregtare për të vijuar me zbulimin se impianti në Tiranë është imitimi i stadiumit Nemesio Diaz në Meksik. Jemi më gjerësisht tani me zhvillimet kryesore të ditës. Kampi Al-Hol u bë i njohur për shkak të Alvin Berishës, voglushit që preku zemrat e miliona italianëve dhe shqiptarëve me historinë e tij të dhimbshme. Fati e dishi që Alvin Berisha t'i shpëtoi bombardimeve ku humbi jetën nëna e tij. Më pas ai doli të mbijetojë i vetëm në kampin Al-Hol, ku jetojnë mbi 74.000 njerëz, kryesisht gra dhe fëmijë të luftëtarëve të ISIS të kapur rob. Por në kampin Al-Hol, që mund të konsiderohet edhe një burg i madh, ende jetojnë një grup shqiptarësh të tjerë, gra dhe fëmijë. Të dhënat janë të pasakta për shkak të një situate kaotike në Al-Hol dhe në të gjithë pjesën lindore të Sirisë. Dihet që në Al-Hol jetojnë në skamje disa dhjetra shqiptarë të tjerë. Forcat siriane i konsiderojnë ata të rrezikshëm dhe robër lufte, ndërsa shteti shqiptar është i pafuqishëm të kontaktojë me këta njerëz. A2CNN do të ndjek nga afër historinë e këtyre njerëzve të lënë në mëshirë të fatit në një zonë të rrezikshme të Sirisë. Gazetari, kolegu Julian Kasapi dhe operatori ndritmyftar janë në Siri, në Rojava, pikërisht në qytetin ku është ngritur kampi burg i Al-Holit. Në ditët në vazhdim, ne do të tentojmë të sjellim nga afër historitë e këtyre njerëzve, gra dhe fëmijë shqiptar të mbetur në kampin Al-Hol. Përmes disa raportimeve direkte nga Siria, vetëm pak kilometra larg kampit Al-Hol, do të informoheni mbi situatën e grave dhe fëmijëve shqiptar që gjenden në këtë zonë të rrezikshme të mbetur në kurthin e luftimeve në një zonë që ende kontrollohet nga kurdët. Sot, ndërkohë, në orën 21, gazetari Julian Kasapi do të informojë për më shumë mbi atë që ndodh me shqiptarët atje në Siri. Prokuroria e Tiranës lëshoi urdhër arrestin për ish kryebashkiakun e Vorës Agim Kajmakun, i cili do të përballet me 3 akuza. Kajmaku kishte fshehur arrestimin dhe një proces gjyqësor në Greqi për falsifikim parash. Prokuroria afirmos urdhër arrestin për kryetarin e shkarkuar të Bashkisë Vorë, Agim Kajmaku. Pas shkarkimit të tij nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ai u mor në hetim nga Prokuroria e Tiranës, por vetëm 2 ditë më parë prokurorët vendosën masën ekstreme, atë të arrestit me burg. Njësia e krimit ekonomik pranë drejtorisë së policisë ka shkuar në banesën e tij për të komunikuar vendimin e arrestit, por ish kryebashkiaku i Vorës nuk është gjendur aty. Ndaj tij prokuroria ka ngritur 3 akuza, atë të mosdeklarimit të arrestimit në Greqi, shpërdorimit të detyrës dhe ushtrimi i funksioneve pas dhënies fund të detyrës. Mësohet se Kajmaku pas shkarkimit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shkarkuar 2 nënkryetar të Bashkisë Vorë. Agim Kajmaku zgjodh kryetari i Bashkisë Vorë më 30 qershor. PD siguroi dokumenta që vërtetonin se ai kishte shkelur ligjin e dekriminalizimit,
duke vënë në punë njësinë e dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme, e cila i dha të drejtë Partisë Demokratike. Kajmaku kishte fshehur hetimin ndaj tij në shtetin grek, ku figuronte me emrin Jorgo Toto. Më 1 nëntor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi ta shkarkojë nga detyra Kajmakun. Agim Kajmaku akuzohej për veprën penale të falsifikimit të parave, por një fakt të tillë ai nuk e kishte shkruar në formularin e dekriminalizimit. Agim Kajmaku u shpall në kërkim mes ditën e sotme, që pas publikimit të lajmit, kolegja Andoena Allabani ka ndjekur këtë çështje dhe do të jetë në një lidhje të drejtë për drejtë me ne për të na sjellë më shumë detaje. Andoena, përshëndes, mirëmbrëma. A ka mbritur kërkesa për arrestimin e Agim Kajmakut në polici dhe a është e vërtetë se forcat blu kanë kryer kontrole për arrestimin e ish kryebashkiakut Vorës? Mirëmbrëma Arlin. Në fakt, urdhër arresti i firmosur nga prokuror të çështjes ka mbërritur në mesditë në njësinë e krimit ekonomik pranë drejtorisë policisë Tiranë, e cila më njëherë ka shkuar në banesën e Agim Kajmakut për t'i komunikuar atij urdhër arrestin. Por në fakt, policia nuk ka gjetur askënd në banesë dhe janë vënë në kërkim të Agim Kajmakut, por asnjë gjurmë deri tani nga Agim Kajmaku. Me sa duket, ish kryetari i Bashkisë Vorë e ka ditur që ndaj tij do të merret një vendim i tillë nga ana e prokurorëve dhe është larguar. Por deri tani konfirmohet dhe nga ana e policisë që nuk ka asnjë person me emrin Agim Kajmaku të larguar nga territori shqiptar. Sistemi TIMS tashmë mund ta vërtetojë një gjë të tillë vetëm nëse Agim Kajmaku mund të ketë lënë kufinë të vendit me një identitet të rrem. Por nuk dihet nëse Agim Kajmaku do t'i shtojë pozitat e tij penale ndaj drejtësisë shqiptare tashmë me largimin e tij nga Shqipëria. Por nuk dihet nëse ai është përfaqësuar nga një avokat i cili mund t'i sugjerojë atij dhe dorëzimin përpara organeve të drejtësisë, duke u vënë kështu në dispozicion hetimit. Ndaj Agim Kajmakut ka 3 akuza konkrete dhe prokuroria shkoi pikërisht deri tek arrestimi duke u bazuar në dokumenta dhe prova. Po Arlind. Atëherë, Kajmaku do të përgjigjet për 3 akuza, Andoena, veç falsifikimit formularit dekriminalizimit, ai tashmë akuzohet edhe për shpërdorimin e detyrës. Ku konsistojnë veprimet e tij në lidhje me këtë çështje? Në fakt, mosdeklarimi i një vendimi apo një hetimi nga drejtësia greke nuk mund ta vinte kurse në pozita arresti ish kryetarin e Bashkisë Vorë, por ka qenë pikërisht një dokumentacion që ka siguruar prokuroria e Tiranës në zyrat e tij, ku vetëm një ditë përpara shkarkimit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Agim Kajmaku ka bërë shkarkimin e 2 nënkretarëve, duke vendosur sekretarin e përgjithshëm të Bashkisë në vend të tij. Kjo ka bërë që ndaj tij të rëndohet pozita penale, duke çuar në shpërdorimin e detyrës. Prokurori Kolusena e ka vendosur urdhër arresti ndaj tij vetëm pasi ka konstatuar dokumentacionin në fjalë, duke e çuar kështu në gjykatë kërkesën. Gjykata e ka pranuar si të lishëm vendimin e arrestit ndaj tij, ndaj pritet 72 orë për t'u paraqitur përpara gjykatës dhe më pas të vendoset masa e tij në mungesë. Kështu që Agim Kajmaku duket se deri tani i ka qëndruar duke mohuar çdo gjë, çdo akuzë të bërë nga prokuroria, duke deklaruar që ndaj tij nuk ka një vendim dënimi nga drejtësia greke, por kjo nuk ka mjaftuar pasi ndaj tij rëndon tashmë edhe pozita e shpërdorimit të detyrës, që është ajo e shkarkimit të padrejtë të 2 nënkretarëve dhe vendosjes së një sekretarit përgjithshëm në vend të kryetarit të Bashkisë. E qartë, ishim me Andoena Allabanin, unë falenderoj për informacionet që përcollën. Socialistët ndërkohë heshtin për ish kryebashkiakun e Vorës Kajmaku, pas firmosjes së një urdhër arresti për të zgjedhurin socialist, deputetët shmangën çdo koment. Koment për urdhër arrestin për zotin Kajmaku? S'kam koment. Nuk keni. Si do të procedohet më tutje? Si do të zëvendësohet kryebashkiaku? Faleminderit. Po pse të kemë un koment për këtë? Politika e qarkut të zonës? Me mua e kishit gjithë, thash se e kishit me ulsi unë për Keni një koment zot? A keni ju një koment? Para asnjë koment. Dy nënkretarëve? Absolutisht që nuk e mbështes unë. Çështje që në çështja e tij personale, si ka vepruar dhe kaq. Çështje që normalisht që nuk mund ta mbështes. Kur Këshilli Bashkiak do veprojë për të bërë komandimin e kryetarit të ri? Kjo është çështje institucionale që nuk mund ta them unë.
Kuvendi zgjodhi sot 2 anëtare të reja të gjykatës kushtetuese Arta Vorpsi, quhet e emëruar në detyrë sipas majorancës, ndaj nuk u përfshi fare në votim. Ndërkohë, kryetari i grupit të Partisë Socialiste Tauland Balla i dha një emër konkret lëvizjeve të presidentit, atë të Marsida Xhaferllarit. Ilca Toska dhe Fiona Papajorgji janë 2 anëtarë të reja të gjykatës kushtetuese. Kuvendi miratoi me 105 vota nga 84 të nevojshme, emrat e tyre nga listat e sjella nga KED. 105 vota pro, 3 kundër, 8 abstenim. Deputetët opozitës dhe nda Korsi ndonse më herët kishin mbajtur një qëndrim kritik për procedurën. Kam frikë që do procedoj me një votim që do rezultoj në mohimin e të drejtës së ndonjë kandidati, ndoshta më të përgatitur se kandidatët e tjerë për të qenë antar i gjykatës kushtetuese. Vetëm me 2 kandidatë që janë të imponuar në fakt nga këto lista dhe jemi para faktit të kryer. Kam qenë asnjëherë angazhuar as me parti politike as me ndonjë grupim politik. Arta Vorpsi nuk u përfshi në votim, pasi nga majoranca konsiderohet si e zgjedhur e presidentit dhe automatikisht antar i gjykatës. Radha nuk i shkon presidentit sipas nenit 179 të kushtetutës. Radha i shkon gjykatës lartë. Ne gjykatën e lartë momentalisht nuk e kemi funksionale. Atëherë çfarë do të bëjmë sipas presidentit Republikës? Do të bllokojmë gjykatën kushtetuese edhe për një vit tjetër. Ja pra që arsyetimi i presidentit nuk është qëllim mirë. Është dashakeq. Pas letrës e Ilir Metës në 5 nëntor, ku pezullonte përkohësisht afatet e veta të përzgjedhjes së kandidaturave, Gramozruçi njoftoi se kishte komunikuar me drejtuesin e KED-s. Ky i fundit e konsideronte të ezauruar procesin nga presidenti. Në të njëjtin rezultat, doli dhe Këshilli i Legjislacionit, i mbledhur pak para votimit. Këshilli për Legjislacionin në mbledhjen e tij, lidhur me kushtetueshmërinë e procedurës votimit, i rekomandon seancës plenare që procedura e parashikuar për të ndjekur seancë plenare është konform akteve ligjore. Ndërkohë presidenti ka njoftuar se do të emërojë antarin e tij pas votimit nga kuvendi dhe përzgjedhja do të jetë midis Arta Vorpsit dhe Marsida Xhaferllarit, e renditur e 4-ta në listë. Lëvizja e kjo që majoranca quhen të palishme. Presidenti i Republikës do të çojë në gjykatë kushtetuese bashkëjetuesen e Ali Bejt. Ajo që mbetet për t'u sqaruar është procedura e betimit në presidencë, e domosdoshme para nisjes së detyrës, sipas nenit 129 të Kushtetutës. Të gjitha institucionet kanë detyrimin të zbatojnë Kushtetutën. Neni 129 i Kushtetutës në mos gaboje thot qartë. Gjykatës kushtetuese. Mund të bëhet betimi në sa? Antar gjykatës kushtetuese. Mirë, me Elona Gjylmin do të risjellim tani në vëmendje për plasjen institucionale mes presidencës dhe kuvendit lidhur me procedurën e ndjekur për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Elona, të përshëndes, mirëmbrëma. Atëherë, para se të niste seanca e sotme parlamentare, presidenti me u bëri thirrje deputetëve që tregojnë të përgjegjshëm për votën e tyre, pasi siç thoshte ai, krijimi i gjykatës kushtetuese është një nga 9 kushtet kryesore të Bundestagut gjerman, por majoranca e çoi deri në fund atë çfarë kishte paralajmëruar më herët. Cilat ishin argumentet që cilësuan të ligjshëm votimin për 2 kandidatët? Zoti Ruçi në seancë njoftoi se kishte komunikuar me kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi lidhur me përmbajtjen e shkresës që presidenti i kishte dërguar që në datën 5 nëntor, ku bënte kërkesë që të ngrinte përkohësisht kompetencat e tij për emërimin e antarit gjykatës kushtetuese, dhe zoti Dvorani kishte njoftuar se kishte skaduar procedura e presidentit të Republikës dhe afatet e tij për të emëruar Arta Vorpsin si antarët të gjykatës kushtetuese, dhe më saktë zonja e cila ishte e para në listën që i kishte dërguar KED-ja presidentit ishte automatikisht e përzgjedhur antare e gjykatës kushtetuese. Këtë gjë e kishte konfirmuar dhe Këshilli i Legjislacionit ditën e sotme, që sipas zotit Ruçi është një mini gjykatë kushtetuese brenda kuvendit, pra ishte konform të gjitha ligjeve në fuqi dhe në zbatim të kushtetutës. Me këtë e argumentuan të gjithë lëvizjen e tyre deputetët e majorancës ditën e sotme, që patën dhe përkrajen e deputetëve të opozitës. Disa prej tyre patën dhanë votën pro pavarësisht të kritikave që kishin më herët. Pra i gjithë procesi kishte dakordsinë e të dy palëve brenda në parlament dhe sipas deputetëve të majorancës është konform ligjeve. Është kreu i shtetit ai i cili e ka shkelur kushtetutën dhe ligjet me procedurat që po ndjek. Ndërkohë, cili mund të cilësohet ose çfarë pritet të jetë një hap i mundshëm i kreut të shtetit, Elona, pas letrës që i çoi KED-s për pezullimin e përzgjedhjes së antarit të dytë në kushtetuese dhe së fundmi pas votimit në kuvend të 2 antarëve të reja?
Tedi Blushi, që është zëdhënësi i presidentit të Meta, njoftoi se sapo ai të vi nga Parisi ku ndodhet në vizitë zyrtare, do të bëj publik para qytetarëve shqiptarë dhe qëndrimin e tij. Megjithatë, zoti Bledi Dervisha, i cili është këshilltari i presidentit të Republikës në studion A2 CNN, tha se nuk ka një afat rideditor për kreun e shtetit të detyrueshëm siç është për kuvendin për të përzgjedhur antarin e gjykatës kushtetuese, dhe zonja Arta Vorpsi sipas tyre nuk është e përzgjedhura dhe ashtu siç e kishte njoftuar më herët, presidenti do të përzgjedh nga emrat e mbetur në listë. Çka bën që Arta Vorpsi të jetë ende një kandidaturë e mundshme për të përzgjedhur nga ana e kreut të shtetit, paktën në këndvështrimin e tij, gjithashtu dhe zonja Marsita Xhaferllari, e cila është vendoset në listë. Pra mbetet për të parë nëse kreu i shtetit do të nxjerrë dekretin në ditët e ardhshme ku zonjën Vorpsi ose zonjën Xhaferllari ta emroj antarët të gjykatës kushtetuese, një lëvizje e cila mbetet për të parë se si do të interpretohet nga ana e maxhorancës. Megjithatë, Elona, në gjithë këtë përplasje midis kreut shtetit dhe maxhorancës në parlament, trupi diplomatik sot e përshëndeti zgjedhjen e kandidatave për kushtetuesen, apo jo? Është e vërtet, madje ambasadori gjerman, zoti Zingraf, ishte mjaft i drejt për drejt kur bënte apel që të gjithë palët të luajnë rolin e tyre për të bërë funksional sa më shpejt gjykatën kushtetuese, ndërsa e përgëzuan të gjithë votimin që u bë sot në kuvend si ambasada e Shteteve të Bashkuara, ashtu dhe ajo e Bashkimit Evropian. Por kolegja Karapanço përgatiti një kronikë me të gjithë reagimet e faktorit ndërkombëtar që gjatë gjithë këtyre ditëve ka luajtur dhe rolin e ndërmjetësit midis presidencës dhe kuvendit. Pra kemi pasur dhe tentativa për të gjetur një zgjidhje më herët. Unë detoj të ndiqni kronikën. Pasi dy kandidaturat për gjykatën kushtetuese morën dritën jeshile në parlament, ka reaguar ambasada e SBA-s në Tiranë. Me këtë vendim, thekson SBA, popullit shqiptar duhet i garantohet një sistem i ri gjyqësor. Votimi i sotëm i parlamentit çon Shqipërinë përpara në ringritjen e gjykatës kushtetuese, një organ jetësor për llogaridhënien dhe ekuilibrat demokratik. Shtetet e Bashkuara mbeten të përkushtuara për të mbështetur ngritjen e një sistemi gjyqësor të pavarur dhe të ndershëm në Shqipëri. Edhe delegacioni BE-s në Tiranë ishte në të njëjtën linjë, teksa përshëndeti votimin në parlament. Parlamenti zgjodhi dy antar të rinj të gjykatës kushtetuese. Ne mirëpresim këtë vendim dhe presim krijimin e një gjykate funksionale sa më shpejt që të jetë e mundur. Zbatimi i reformës në drejtësi vazhdon dhe është thelbësor për Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit në BE. Votimi në parlament e ka përshëndetur dhe ambasadori gjerman Zingraf. Ai shton se Bundestagu gjerman e ka theksuar në vendimin e tij të datës 26 shtator 2019 se sa e rëndësishme është rivendosja në funksionalitet e gjykatës kushtetuese edhe për procesin e përafrimit të Shqipërisë me BE-n. Gjermania do vijojë ta mbështesë Shqipërinë në forcimin e drejtësisë dhe shtetit ligjor, shkruan Zingraf. Ishim me gazetaren tonë Elona Gjylme, unë e falenderoj për këtë bisedë. Ndërkohë, Partia Demokratike cilësoi puç kushtetues të urdhëruar nga kryeministri Edi Rama votimin në kuvend të dy antarëve të reja të kushtetueses. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmet Bardhi tha se ligjvënësit kanë shkelur në dy raste ligjin themeltar të shtetit. Edhe LSI ndërkohë reagoi kundër votimit të kuvendit. Votimi nga kuvendi i dy antarëve të rinj të gjykatës kushtetuese për Partinë Demokratike ishte në shkelje të hapur të kushtetutës me urdhër politik të kryeministrit. Me porositë e Edi Ramës u vu në jetë një puç kushtetues kundër drejtësisë së pavarur nga politika. Gazmet Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, akuzoi jo vetëm kryeministrin, por edhe Këshillin e Emërimeve në Drejtësi se ka paracaktuar antarët e rinj të kushtetueses. I gjithë procesi i kryer nga kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi ka sjell një produkt antikushtetues dhe që eliminon garën. Për 4 vende vakante në gjykatën kushtetuese nuk ishte 12 kandidat, siç kërkon kushtetuta, por vetëm 4 kandidat të vlefshëm për përzgjedhje. Shkelja tjetër e kushtetutës, thot Bardhi, është votimi një herësh i dy kandidatëve. Alibia se presidentit i ka kaluar afati 30 ditori për zgjedhjes së një kandidati rrëzohet nga vetë kushtetuta. Në kushtetut, ndryshe nga përcaktimi për kuvendin, presidenti nuk ka asnjë afat. Përpara çdo ligji, presidenti i Republikës është i detyruar t'i bindet kushtetutës, e cila e detyron të respektojë
radhën e përzgjedhjes së antarit të dytë vetëm pas miratimit të antarit parë nga kuvendi. Edhe Lëvizja Socialiste për Integrim akuzoi qeverinë se ka shkelur kushtetutën. Nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili tha se binomi kriminal KED qeveri ka konsumuar vepër të rëndë penale duke shkelur ligjin për publikimet në fletoren zyrtare. Kush ka kurajo që të shkel ligjin e kushtetutën e dekretet e presidentit që janë detyrim ligjor për të zbardhur e për të publikuar në fletoren zyrtare nuk e kryen, ndërsa vendimet e Këshillit të Emërimeve të Drejtësisë që nuk duhet publikohen atje, por në faqen zyrtare të gjykatës lartë, i boton. Mirë, shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt këtu në Ditarin e A2-sjenën. Kontabilistët janë ata që bëjnë certifikimin e bilancave të biznesit dhe japin garanci për deklarimin e saktë, teksa ata së bashku me audituesit duhet jenë linja e parë e mbrojtjes ndaj evazionit. Të dhënat e bordit mbikëqyrjes publike tregojnë se pjesa dërmuese e tyre nuk i përmbushin kriteret dhe me ndihmën e tyre ndodhet ajo që rëndom njihet si bizneset me dy bilance. Kontabilistët janë ata që certifikojnë bilancet e bizneseve, e thënë ndryshe që nxjerrin të gjitha llogaritë edhe në rastin kur shifrat nuk përputhen. Mendimin e tyre ndodh fenomeni që rëndom njihet si bizneset me dy bilance. Të dhënat një studimi të bordit të mbikëqyrjes publike tregojnë se pjesa dërmuese e kontabilistëve në Shqipëri nuk janë të licencuar ose nuk përmbushin kriteret ligjore. Deri tani kemi evidentuar, ose më saktë kemi shqyrtuar rreth 375 dosje përmes një komisioni që është brenda bordit. Janë hasur probleme që lidhen kryesisht me pjesën e edukimit të vijshëm, janë hasur probleme lidhur me regjistrimin e tyre në organizata profesionale, ka pasur probleme sporadike të lidhura me çështjet të zbatimit të kodit etikës. Kodi etikës në fakt është ligj, sepse kodi etikës është një kërkesë ligjore. Kontabilistët që do jenë në fund të këtij procesi që plotësojnë kriteret dhe do jenë të lejuar të ofrojnë shërbime, do jenë ata të cilët plotësojnë standardet. Më saktësisht, nga 2400 të tillë, vetëm 600 janë në përputhje me ligjin. Studimi nxorri në pas se nuk janë vetëm kontabilistët me probleme, por edhe kompanitë e auditimit. Në ekonomi, kontabilistët dhe kompanitë e auditimit janë mbrojtja e parë kundër pastrimit të parave dhe evazionit fiskal. Në rastet kur ata nuk janë në përputhje me ligjin, edhe bilancet e bizneseve që kanë certifikuar janë të dyshimta. Ekspertët e ekonomisë argumentojnë se bizneset që bëjnë evazionin më të madh në ekonominë shqiptare janë kompanitë e mëdha dhe për këtë arsye fokusi do të jetë kryesisht tek audituesit apo kontabilistët e këtyre kompanive. Kompanitë e mëdha janë ushqyesit kryesor të evazionit fiskal në vend dhe këtë nuk e bëjnë të vetme, por në bashkëpunim me audituesit dhe kontabilistët, ata që ligjërisht janë të ngarkuar për të bërë certifikimin e bilanceve. Për ekspertët, këta profesionistë duhet të jenë linja e parë e mbrojtjes ndaj evazionit, gjë që nuk ndodh aktualisht në pjesën dërmuese të rasteve. Është dhe duhet kërkuar tek bizneset e mëdha. Shqipëria karakterizohet në nivel i lartë informaliteti, pjesë e kontributeve të cilit është sa pa aftësia e audituesve kontabil, as edhe implikimet e institucioneve të tjera duke përfshirë tatime taksat. Konkluzioni që një numër prej tyre kontribojnë në rritjen e evazionit është një gjë e njohur. Por ndërsa tashmë është ngritur me asistencën e Bankës Botërore, Bordi Mbikëqyrjes Publike, institucioni shtetëror që do të kontrollojë audituesit dhe kontabilistët, ekspertët janë skeptik. Ata rendisin disa arsye. Jam skeptik se çfarë mund të arrihet përveç se zëvendësimi i disa kompanive me kompani të tjera. Thelbësore mbetet rritja e kapaciteteve të ekspertizës së audituesve, kryerja realisht e certifikimit të tyre dhe jo zëvendësimi një monopoli trashëguar me një monopol të ri nisur nga pushtetarët e radhës. Që nuk shoh dobin të kontrolli, dobin e shoh tek adoptimi i përvojave të mira të auditimit. Bizneset me dy bilance, një për vete dhe një për shtetin, konsiderohen si një ndër problemet kryesore që ka jo vetëm administrata, pasi këto subjekte fshehin të ardhurat dhe rrjedhimisht paguajnë më pak taksa, por edhe për vetë biznesin, i cili penalizohet në sigurimin e kredive nga sistemi bankar. Lulzim Basha kërkoi falje për dy vendimet Sali Berishës për ekonominë shqiptare gjatë një takimi me sipërmarrësit në Durrës, kur demokrati tha se rritja e taksës për ata që shesin pronën ishte e gabuar. Pas premtimit për rritje të pagës në nivelin 300 euro,
Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka bërë 2 premtime të tjera surprizë për ekonominë. Ai ka premtuar heqjen e kasave fiskale për biznesin, duke kërkuar ndjes për vendimin e firmosur nga paraardhësi i tij Sali Berisha. Falje, Kryedemokrati kërkoi edhe për rritjen e taksës që paguajnë ata që shesin një pronë, që qeveria Berisha e çoi në 10%, Rama e rriti mëtej në 15% dhe Basha angazhohet ta ulë në 3%. Kasa fiskale do të ndërpritet marrëdhënia e transmetimit detyrueshëm të dhënave në Ministrinë e Financave, që është diçka që absolutisht nuk ka asnjë vlerë, as kur e kishim ne. Se ato që i kemi nisë ne do t'i themi, e kemi nisë ne këtë punë, nuk ka asnjë vlerë, zero vlerë. 3% është niveli i cili do të stimuloj transferimin e pronës si pjesë aktivitetit ekonomik. Gabim që e kemi nisur ne. Ne ishim pare që arritëm taksën e pronës. Po këta e dy fishuan. Po ne e nisëm, është vendi edhe për kërkuar ndjes për këtë. Apo jo, zoti Mima? Kreu i opozitës nuk shpjegoi se cila do të jetë forma alternative që do të zvendësoj kasat fiskale për deklarimin e biznesit, por paralajmëroi anulimin e procesit të fiskalizimit që qeveria e ka njoftuar për të hyrë në fuqi nga 1 prilli. Ndërpritet edhe çdo pagesë që duhet për koncesionin e vjetër apo për koncesionin e ri që po planifikojnë me këtë firmën fantazëm nga Kroacia. Këto deklarata kreu i demokratëve i bëri gjatë një takimi me përfaqësues të biznesit në Durrës, aty kur i përsëriti premtimin për taksën e shesht 9%, më e ulët se ajo e aplikuar nga ish-qeveria Berisha. 9% tatim fitimi, 9 plus 9, 18% kontributet shoqërore. Kreu i Partisë Demokratike paralajmëroi moratorium të inspektorateve nga 6 muaj deri në 1 vit. Të gjitha inspektoratet do të shkrihen dhe do të riformatohen me një model europian që kanë qendër shërbimi ndaj biznesit. Pothuajse 200 karta identiteti italiane të vjedhura pak vite më parë janë sekuestruar në portin e Barit. Dokumentet e identitetit po silleshin në Shqipëri dhe ishin të destinuara për grupet kriminale që operojnë në vend, të cilat ndërrojnë fotografitë e kartave të identitetit. Policia italiane parandaloi dërgimin e afro 200 shqiptarëve në mënyrë ilegale nga Shqipëria drejt Europës, pasi Guardia di Finanza e Barit sekuestroi 196 karta identiteti italiane të vjedhura që po silleshin në vendin tonë me një autobus turistik. E destinate in Albania, si presume dirette a circuiti illegali della criminalità organizzata. Operacioni më i fundit në Shqipëri kundër grupeve kriminale, që përmes dokumenteve false dërgojnë emigrant nga Shqipëria drejt Europës, u zhvillua para 3 ditësh në Durrës. Përpos laboratorit dhe pajisjeve speciale mes dokumenteve të falsifikuara, u sekuestruan edhe 12 karta identiteti italiane. Një prej metodave më të njohura të këtyre rrjeteve kriminale është ajo e vendosjes së fotografisë së emigrantit te karta identitetit të një shtetasi banor në një prej vendeve të Europës. Këtë e ka pohuar disa herë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu në konferencat për shtyp kur njoftonte shkatërimin e këtyre grupeve kriminale. Pjesëtarët e këtyre grupeve kriminale, përmes veprimeve aktive, ndihmonin shtetasit shqiptar të interesuar për të emigruar në mënyrë të palikshme drejt vendeve të mësipërme, duke falsifikuar dokumenta udhëtimi dhe identiteti të vendeve të BE-s. Ndërkaq, në lidhje me sekuestrimin e kartave të identitetit këtë të hënë në Bari, mediat vendase shtojnë se ato ishin vjedhur në vitin 2015 në Piacenza dhe dyshohet se po ju dërgoheshin grupeve kriminale që operojnë në Shqipëri. Shoferi i autobusit deklaroi se pakon me këto dokumente e mori prej një shtetasi italian, i cili kishte dhënë 20 euro për t'ia dorëzuar një shtetasi shqiptar që e priste në port. Grupi xhirimit të A2CNN ishte në kufirin e gjelbërt me Greqi në fshatin Mançurish të Korçës, ku vijon fluksi klandestinëve nga lindja e mesme. Reporterja Iris Reshda sjell rrëfimin e një grupi nga Maroko dhe Algjeria që synonin vendet e Bashkimit Evropian përmes kalimit nga territori shqiptar. Hemoragjia e klandestinëve nga lindja e mesme që synojnë vendet e Bashkimit Evropian nëpërmjet Shqipërisë nuk ka të ndalur. Me gjithë masat e marra nga policia shqiptare e ndihmuar edhe nga kolegët e Bashkimit Evropian të Frontex për kontrollin e kufirit, sërish shumë klandestinë arrin të kalojnë kufirin e gjelbërt mes Greqisë dhe Shqipërisë, duke ecur për ditë të tëra në këmbë në përshtigje të improvizuara, me shpresën se do t'i shpëtojnë syrit të policisë.
Disa prej tyre ja arrin, ndonse janë ende shumë larg destinacionit të tyre final. Ky që po shihni pas krave të mi është pikërisht një nga shtigjet që emigrantët e paligjshëm zgjedhin për të kaluar nga toka greke drejt shtetit shqiptar. Nga një vëzhgim i A2 CNN, në fshatin Mançurish të rrethit të Devodhit, ne kemi hasur 3 emigrantë paligjshëm, të cilët na kanë treguar vështirësitë që ata hasin për të futur në territorin shqiptar dhe destinacionin e tyre drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Hi, you're from Morocco. What about you? My name is Zuhair. Where are you from? Tiranës. I'm from Morocco. Okay. What about you? Algeria. Algeria. Yeah, So you just walked. Yeah. Tirana. Duam të shkojmë drejt Tiranës. Kemi ardhur nga Maroku nëpërmjet Turqisë dhe Greqisë dhe mbërritëm në Shqipëri. Nuk e dim mirë rrugën, por është shumë problem policia. Policia problemi i madh. Në miras ju fshehem policisë. Today. Yeah. What about Police help. Village. Meras. Kemi 2 ditë që ecim. Për të ngrënë dalojmë dhe blejmë në supermarket. Dua të shkoj në Kroaci dhe prej andej të shkoj në Francë. Atje kam familjen time që më pret. Edhe pse të lodhur pas 2 ditëve rrugë, ata janë optimistë se do të arrijnë në destinacion, ndërsa duket se janë të lumtur që sapo hynë në territorin shqiptar, nuk u ndeshën me policinë, por me grupin e xhirimit të A2 CNN. Në Sloveni është krijuar një grup paramilitar i armatosur që synon të frenojë emigracionin e paligjshëm në kufirin me Kroacinë. Lideri i tyre thotë se autoritetet kanë dështuar në mbrojtjen e vendit nga dyndja e emigrantëve. Me veshje ushtarake dhe të armatosur, paramilitarët sloven lëvizin në formacion në pyjet afër me Kroacinë. Ata patrullojnë zonën kufitare për të luftuar emigracionin ilegal. Grupi me mbi 50 persona të fuqishëm, disa prej të cilëve mbulojnë fytyrën me mask, drejtohet nga Andrej Sisko, që është gjithashtu edhe lideri një partie nacionaliste, por pa deputet në parlament. Ai beson se autoritetet po dështojnë në detyrën e tyre për të mbrojtur Sloveninë nga ajo që konsideron si kërcënim nga emigrantët. Është detyrë të gjithëve ne që të garantojmë sigurinë e vendit tonë. Nëse organet e shtetit që paguan për këtë nuk mund ose nuk duan të garantojnë siguri, atëherë do ta bëjmë ne. Kjo është ajo çfarë ne bëjmë. Lideri i grupimit paramilitar thotë se nuk ndërmarrin asnjë veprim kundër emigrantëve të paligjshëm, por vetëm njoftojnë autoritetet për vendodhjen e tyre dhe sa persona janë. Ndjenja kundër emigrantëve në Sloveni dhe në shtetet ish komuniste është rritur ndjeshëm që prej vitit 2015, kur Evropa lindore u përball me krizën e refugjatëve. Vendet të ndryshme të rajonit i kanë bërë rezistencë planit të BE-s për shpërndarjen e emigrantëve. Megjithatë, Slovenia ka pranuar kuotat e Brukselit. Autoritetet njoftuan se pavarësisht këtij fakti, rreth 12.000 refugjat kaluan ilegalisht kufirin nëpërmjet Kroacisë këtë vit. Gjithashtu shprehen se po monitorojnë me kujdes sjelljen e grupit anti-emigrant. Ndikimi rus është shtrirë në thellësitë politikës britanike dhe qeveritë atje të ndryshme kanë dështuar që të veprojnë. Dëshmitarët intervistuar nga Komisioni për Sigurinë dhe Inteligjencën pretendojnë se Rusia ka ndërtuar një rrjet diplomatësh miqësor, avokatësh, parlamentarësh përreth spektrit politik në Britaninë e Madhe. Pak javë para se britanikët i drejtojnë qendrave të votimit një zbulim i bujshëm. Pjesëtarët të parlamentit thonë se qeveria e Boris Johnson po tenton bllokimin e një raporti mbi ndikimin rus në politikën britanike. Përmbajtja e raportit të hartuar nga Komisioni Ndërpartijak i Inteligjencës dhe Sigurisë po mbahet e fshehtë derisa Downing Street ta aprovojë publikimin. Kontribut për të kanë dhënë shërbimet e inteligjencës MI5 dhe 6 dhe gjithashtu ekspertë të fushës. Kam siguruar disa prej deklaratave të tyre. Panorama që ofrojnë është shqetësuese. Ata thonë se qeveritë ndryshme kanë mbyllur një sy ndaj shënjestrimit partive politike nga ana e Moskës dhe pretendojnë se lobist me lidhje të mira, avokat dhe ligjvënës kanë punuar për të ndihmuar Rusinë të infiltrojë brenda establishmentit politik. Një prej dëshmitarëve ishte financieri i lindur në SBA William Browder, i cili edhe pse ishte një prej investitorëve më të mëdhenj në Rusi, u përfshi në telashe nga Kremlini 15 vite më parë.
Njerëzit që kanë punuar për interesat ruse në Britania në nivelet më të larta të establishmentit. A keni emra? Mund t'ju jap shumë, por do të filloj me Lord Goldsmith. Peter Goldsmith, prokurori i përgjithshëm në kohën e Tony Blair sipas Broder, ishte i përfshirë në një përpjekje të dështuar për të ndihmuar Rusinë të shmangte sanksionet e BE-s. I përmendur gjithashtu në dëshminë e tij një kompani e themeluar nga Linton Crosby, njëri me peshë në qarqet konservatore. Një tjetër dëshmitar akuzon autoritetet se vendosin konsiderata politike para sigurisë kombëtare. Në një dëshmi përpara helmimit ish spionit Sergej Skripal, thuhet se Rusia ka arritur të bëjë atë që asnjë organizat tjetër nuk ka mundur duke ndërtuar armë kimike në tokën britanike. Sipas dëshmive, Moska përfaqëson kërcënimin më të rëndësishëm ndaj institucioneve britanike. Në Westminster, çështja e Rusisë ishte subjekt shkëmbimesh të zjarrta gjatë sesionit të fundit parlamentar para zgjedhjeve të përgjithshme. Downing Street nuk komenton dhe mohon që dështimi në publikimin e rezultateve të raportit ishte i motivuar politikisht. CNN tentoi të kontaktonte edhe me Kremlinin, por pa rezultat. Në pritjet e inaugurimit për ndeshjen me Francën zbulohet një tjetër detaj që shton debatet rreth arenës kombëtare. Struktura më moderne në vend është një imitim i stadiumit Nemesio Diaz, aq sa mediat në Meksik e kanë cilësuar si binjakun e një prej impianteve të tyre më historik. Shqipëria ka më në fund një stadium modern të denjë për të luajtur ndeshje të niveleve më të larta të futbollit. Arena kombëtare është thuajse përfunduar dhe gati për takimin e 17 nëntorit ndaj Francës, por polemikat që kanë shoqëruar jetën e shkurtër të strukturës më të madhe të ndërtuar ndonjëherë në vend nuk kanë mbaruar. Nga projekti me kull të ndërtimi pa një tribun kryesore të mirëfillt ku gjysma e hapësirës është shfrytzuar për qendrën tregtare për të vijuar me zbulimin se impianti në Tiranë është imitimi i një stadiumi në Meksik. Bëhet fjalë për Nemesio Diaz, i cili është në pronësi të skuadrës së Tolucas. Projekti, fasada e jashtme dhe pjesa e brendshme janë thuajse identike. Madje edhe stadiumi meksikan ka një tribun VIP më të vogël me gjysmën e sipërme që nuk është funksionale për një ndeshje futbolli. Diferenca është se struktura e hapur për herë të parë në vitin 1954 ka pritur ndeshjet e 2 edicioneve të Kupës së Botës dhe është një prej impianteve më historik në Meksik. Ai u rindërtua në vitin 2017 me rastin e 100 vjetorit të themelimit të klubit, duke rritur kapacitetin deri në 30.000 vende. Impianti në Shqipëri ngjason si binjaku Nemesio Diaz, me ndryshimin se ka kull dhe kapacitet më të vogël prej 22.500 spektatorësh. Shqipëria ndërkohë ka nisur zyrtarisht përgatitjet për 2 ndeshjet e fundit kualifikuese të Europiane 2020. Skuadra kuqezi zhvilloi seancën e parë në Durrës me trajnerin reja që nuk kishte në dispozicion grupin e plot. Sulmuesi Florian Kamberi, risia e listës, u stërvit me grupin, ndërsa munguan Bekim Balaj dhe Thomas Strakosha. Sulmuesi vuan një dëmtim të lehtë, por pritet të jetë në dispozicion të ekipit. Më shqetësuese ndërkohë situata është e portierit të Lazios. Strakosha nuk u stërvit pasi vuan një dëmtim në bryl, ndërsa është e paqartë nëse do të jetë në fushë për sfidën e datës 14 nëntor me Andorrën. Fati i Shqipërisë është se me Trit Berishën të gatshëm, Porta mbetet reparti ku kombëtarja ka luksin e 2 titullarëve. Kombëtarja shqiptare nisi sot përgatitjet fillimisht për ndeshjen ndaj Andorrës dhe më pas për takimin ndaj Francës. 2 futbollistët e rikthyer kombëtare Mendoj dhe Myrto Uzuni folën për objektivat e Shqipërisë, por edhe kënaqësinë e të qenurit sërish në dispozicion të trajnerit të reja. Të rikthyer mes 26 futbollistëve të grumbulluar në kombëtare pas disa ndeshjesh mungesë, Mendoj dhe Myrto Uzuni rrëfyen kënaqësinë e të qenurit sërish të gatshëm për të dhënë kontributin e tyre. Mes fushori i breshjes është i lumtur që ka lënë pas dëmtimin, ndërkohë që për të fokusi parësor është Andorra. Ka munguar shumë se është një gëzim shumë i madh me çan këtu me kombëtare. Do japi 100% çdo herë si futem fush. Ne jena litar kombëtare, ne mendojmë çdo ndeshje e parë si vje e do përqendrohem 100% për Andorra. Myrto Uzuni nuk e fshesh gënjimin e lënies jashtë në ndeshjet e fundit të përfaqësueses. Megjithatë, futbollisti i Lokomotivës së Zagrebit tregon se kjo është një shtys për të dhënë më shumë. Me thënë drejtën, nuk do thosha është gënjim, por nuk jam ndjerë mirë vetë për brenda,
por jam shumë i lumtur që u riktheva, pasi isha duke lozur dhe kjo besoj se edhe trajneri Rea më thiri, pasi ishte duke parë që unë isha duke aktivizuar shumë mirë në Lokomotivën e Zagrebit. Shqipëria përballet me Andorrën këtë të njëjtën në Elbasan Arena. Edicioni 22 i Panairit Librit është gati të mirëpres jo vetëm botuesit nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Malizi, por edhe lexuesit, numrit të cilëve po të kuret nga një edicion në tjetrin. Botuesit ankohen se mbështetja nga institucionet është një kafshat e vogël, ndërsa veprat sjellin një mal me dituri. Një korsi për librin, kjo ishte këmbana që jehoi 2 ditë përpara Panairit të Librit. Shikojmë që mbështeten lloj aktivitetesh, lloj koncertesh, lloj kudon biçikletash etj, po libri nuk mbështetet. Mendoj që për Bashkinë e Tiranës duhet konsiderohet më rëndësishme korsia e librit sesa korsia e biçikletave. Korsia e librit është korsia që na çon në Evropë. Korsia e biçikletave na çon tek stacioni trenit. Ndërsa ka nisur përgatitjet e para për Panairin e Librit, eventin më të rëndësishëm të letërsisë në vendin tonë, problemet që jehojnë çdo vit janë të njëjta, po ashtu si edhe përpjekjet e botuesve. Situata është e vështirë, blerësit janë të paktë dhe mbështetja ndaj Panairit thuajse zero. Ne jemi disa hapa më përpara institucioneve shtetërore. Përballemi me një indiferencë të dukshme të institucioneve shtetërore për të ndihmuar sistemin libror në Shqipëri. Në radhë parë, sistemin bibliotekar. Nga Ministria e Kulturës, zakonisht kemi një mbështetje minimale, po më mirë pak se sa hiç. Ajo që çalem më shumë me thashën e parë është kjo, furnizimi i bibliotekave publike. Ka 8 vjet që biblioteka shkollore nuk po furnizohen nga Ministria e Arsimit. 8 vjet. Ka 10 vjet gati që Bashkia e Tiranës nuk ndihmon kurrë Panairin e Librit, që është aktivitet që bëhet në Tiranë, dhe Bashkia e Tiranës nuk është e gjallë, fare, nuk ekziston. Ky event edhe këtë vit do të realizohet me dëshirën e mirë të botuesve për të sjellë në Shqip vepra të mira. Më shumë se 100 shtëpi botuese përfshirë këtu edhe ato nga Kosova, Maqedonia dhe Malizi, do të sjellin në Tiranë më shumë se 800 tituj të rinj të publikuar përgjatë këtij viti. Ka dhe mjaft promovime, janë rreth 80 promovime librash janë gjatë këtyre ditëve, gjatë 5 ditëve të Panairit. Ky edicioni 22 i Panairit të Librit nis të mërkurën më 13 nëntor dhe mbyll dyert e Pallatit të Kongreseve mbrëmjen e së dielës më 17 nëntor. Mirë, Tanja Porja do të na përditësoj tani për motin në vijim. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2CNN, le të njihemi kushtet e motit për orët në vijim dhe ditën e nesërme, ditë e cila do të fillojë me vranësia të shpeshta, kjo deri në orët e vona të pasdites, kur presim që të shfaqen rreshtet fillimisht mesatare në zonat bregdetare dhe gradualisht shtohet sasia e rreshjeve, por edhe rreshtet zhvendosen gradualisht drejt zonave malore të territorit shqiptar. Kjo situatë do të vijojë deri pak pas mesnatës së nesërme, duke bërë që të shfaqet sërish rreziku i përmbytjeve kryesisht në zonat urbane të shtrirjes perëndimore të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave, nuk ndryshojnë temperaturat gjatë mëngjesit të nesërme, por pritet një rënje e ndjeshme e temperaturave gjatë orëve të mesditës, ku presim që maksimumi të ulet në rreth 18 gradë Celsius. Edhe kontinenti evropian për ditën e nesërme do të vijojë kryesisht me kthjellime dhe vranësia të shpeshta në pjesën më të madhe të Evropës dhe më së shumti në zonat lindore, ndërkohë vijon situata të problematike me vranësia të shpeshta dhe rreshje intensive të shoqëruara këto me stuhi të fuqishme të erës në brigjet veriperëndimore të Evropës, por kryesisht në mesdheun qendror duke përfshirë dhe gatishmërinë tonë Ballkanin, ku do të ketë jo vetëm stuhi të forta ere dhe rreshje intensive shiu, por her pas here do të kemi përballje të banorëve të këtyre rajoneve me ngjarje të motit ekstrem. Për sa i përket temperaturave, ato do të ulen në zonat perëndimore, shumë më pak, por një rënje më ndjeshme pritet pikërisht në pellgun e mesdheut, aty ku do të kemi dhe maksimumin e aktivitetit atmosferik për ditën e nesërme. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2CNN. Bashkëmirupafshim. Përditësimet e motit ishin informacionet e fundit për ditarin këtu në A2CNN. Përpara se të ndajmë, ju kujtoj të klikoni në faqen tonë të internetit, tek a2cnn.com do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë natën e mirë.
Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.